Pois quando é o gosto que sai vídeo? Eu sou o Amir Drizzy e no este vídeo só do te vou me apresentar de um produto. Është një mikrofon për përdoruesit e smartphone-ave të sistemit Android, pra mund të përdorë për çdo smartphone Android. Por, do t'ju tregoj edhe varsisht çmimet që kanë këto mikrofona. Do t'ju shpjegoj se para se të blini një produkt të tillë, se sa lloje të mikrofonave përmes çfarë porte lidhe, që të mund të shfrytëzoni në celularin tuaj për ndonjë video incizim, por edhe ndonjë audio incizim. Jemi duke testuar mikrofonin të cilën u prezantova. Besoj se do të jeni të kënaqur edhe ju nga ky produkt. Ju faleminderit që shikuat këtë video.